Partia Socialistë është një parti e cila e katë 550.000, 600.000 vota i jep trëndafili me grusht. Stema. Po, pa tjetër, pa tjetër. Janë... Dhe përsa ko, përsa ko, po, përsa ko, ti nuk shkon do tek stema, nuk i afrosh gjysmës votës stemës, jo qa punon Rama, qa punon njërzit në bazë, nuk i alternativë qeverise. Këta duan të ruajnë status quo-n, këta duhet të ruajnë disa mandate në parlament që të thënë ne jemi opozita, se opozita është pushtet në vete. Opozita është pushtet e dytë, në basë mas mashorancës. Njerëzit, tenderat klientelist marrin dhe opozita. Pa çka se nuk kanë kurajke. Parti që nuk flasin me emra oligarkë është këta deputetet, këta trimat që djegin ka rige. Se po ti shikosh këta trimat që djegin ka rige, po të rishë në për ato brënda bulevardit, kur rinë këta oligarkët, i ketë duke shërbyrë kafe. Marrin rolin e kamarierit. Dhe përsa ko nuk kanë kurajo të flasin, nuk kanë kurajo të denoncojnë, dalin tani dhe thonë, dhe për ndërpresim sot, për e bëjmë pushim dhe atë mosbindjen civile në tani, sepse kur na kaloi për 4 minuta buxheti kaluar, na u kthye në bumerang dhe gjithë populli u turme në çpun keti që nuk përfaqëson atë për çka ka mandatuar. Mirë, kjo bën sens, ë? Patjetër, unë jam shumë i kënaqur, jam shumë i lumtur. Jetë është sulmuar jashtëzakonisht. Vjen në një emision të një koleges tuaj, pata një debat, po ju doqa. Pata një djalë të ri që e kam pasur në forum minor dhe kam marrë angazhimin brenda Partisë Demokratike. Më bëhet shumë qefi se kur ka të ri, por ka një problem. Është mendësia, thonë. Mendësia e Saliu, të flasin si Saliu, mendojnë si Saliu. Nuk kanë këllë që të mendojnë ndryshe. Nuk kanë këllë që të pranojnë që Sali Berisha është e keqja asaj partije. Si mund tjetë Rama nesër, nëse do të vazhdoj, nëse dalim në opozit dhe do të vazhdoj të drejtoj me mëndjen e ti, ose të mbroj interesat e familjes ti. Ta nuk kanë këllë që të pranojnë që Ilir Meta është krye hajduti dhe shkatrimi i Partisë Demokratike, nga 2009-2013, dhe del me paturpsin më të madhe dhe e mbrojnë. Nuk mund të mbrojt e pra mbrojt shmja. Dhe kemi Parti Demokratike që mbron hajdutin dhe shkatrimtajnë e ta Ilir Metën. Dhe sot thot Alat jonë kryesore Ilir Meta, që këtu ke marë fund, nuk fiton zjedjet. Pretendojnë që do hiqet në grada se fitoj Trumpi në Amerikë. Ua, kupton qa që idiotës janë këta? Këta e një idiot. Dhe idiotësia më e madhe, ndjes për fjallorin, idiotësia më e madhe është që ka dhe ca idiot tjerë që e besojnë. Undrua Trumpi atje dhe do të qohet Trumpi ditë në parë, do marri pushtetin, dytën ore qa bëhet anë dhe nga Tirana, si e kam atë shokun tim Saliun. Pa manë. Po është turpë, mërë, kupton që a flasin këta? Ore, zotri, nuk voton Amerika këtu. Tu votojnë Shqiptarët. Shqiptarët ti duhet i qosh alternativë. Pa tjetër, thua qeveria Rama është korruptuar. Ka 1, 2, 3, 4, 5 ministra, ka 1, 2, 3, 4, 5 drejtor, 1, 2, 3, 4, 5 kryer bashkiak që kanë bërë këtë. Çfarë do bësh ti tjetër ndryshe? Po jo të më sjellësh një hajdut që përpara këtij hajduti që akuzon ti, ka qenë në të njëjtin pozicion hajdut më i keq se ky. Ky është problemi PD-s. Berisha e ka humbur nuhatjen politike të ardhurit në pushtet. Kopi i 2005-s duhet jetë guri i themelit i një fushate me një kop të 2025-s. Që do të thotë, ti duhet dalësh nga formati i politikanit i cili vetëm për bajt, shan, vunon, dez flak, thyen karrige, akuzon dhe pasaj dënohet për shpifje, dhe bën retorik politike që nga në thejnjishi dhe imësot e pandryshuar, ndërkoj që këj vënd ka evoluar dhe është një vënd shumë herë më i mirë se të shka qënë, të sielësh një brez të ri politikanësh, i cili duhet të kapërdi, për duhet duhet të kapërdi vetën e sajnjër. Ne akoma, e kupton di qëfar meren këta? Më thonë të mua këj kolegu dje, që ti ke ndruar partinë, për që më katë është që ke ndruar partinë? Mirë është mos ndrosh gruan, të lësh nënën e kalamajve dhe të lësh kalamaj trukë, për parti, do ndroj 30 morë, nëse së më mbushet mëndja, si jam njëri, lirë në të vënd. Dhe i thash, është më katë të ndrosh partina, po të vje dhe shqiptarët. Nëse ti gjenë 100 lek të shqiptarëve në gjepin tim, atëhera hajtë më akuzo. Po, nëse është akuzë të ndrosh partin, kam bërë shumë mirë, se ka vemje si puna jote aty në atë parti. Dhe mëncit komuniste në këtë vënd, se akoma me në komunist, antikomunist. Partia Demokratike dhe Sali Berisha janë komunistët që hiqen si antikomunistë dhe janë qënjet më të rezikshme në këtë vënd.
Dhe për sa kohë do të kemi këta njerëz përballë Ramës, Rama nuk ka nevojë as për të bërë fushat, as për program, as për program, as për emrat jashtëzakonshëm, të të futi të gjithë emrat e Akademisë Politike sot që ka Partia Demokratike, Akademia Politike 1, Akademia Politike 2 që ka Partia Socialiste, që bëhet nga fondacioni që Qemal Stafa, ti fusi në gar me këto opozit, fitojnë 90 mandate, nuk ka nevoj për emrat fort. Kemi djem dhe vajzat të rinj që po trajnohen, po bëhen politikanët e së ardhmes. Një parti që ka një akademi që po e vitalizon partinë. Po, nuk themu që gjithë do bëhen ministrat. Pa tjetër, pa tjetër. Por do kemi, po përgatisim një ekip të ri që do t'ja, një brez të ri që do t'ja servirin shqiptarve. Ky është problemi. Ndërsa edhe fundit se mbylla, se e kam thënë disa herë në, ju keni pamjet filmike në arkivën tuaj. Meta, ku është mos bindja civile për Ilir Metën? Pa ta thënë që në mes të tëtorit, po e ke thënë në këtë studio që në mes të tëtorit, Ilir Meta do jetë në arest. Po, tani, këta kanë thënë 6 muaj për para, jo... E ke thënë në këtë studio dhe do përpishem që ta gjenë arkive. U është mos bindja civile, më rëso, u akuzu, u është arrestuar vojëkushi i madhë, i shqiptarve. Ku është këtë quni pazar i tri që i bje më të fortit? Ku i ka njerëzëm, i ka ngellur vetëm Teddy Blushi. E kuptonë? Si që rrinin gjithë ditën me pjatë në dorë në brinja, gërgje, fushë e male, tani i ka ngellur te ditë e 313, vetëm kaq ka. Kjo do të thotë, dashur Fiori, që nuk ka emra të përveçëm në Partinë Demokratike, Partinë Socialiste, LSI, PLS, se këta janë këshu korporata që ndrojnë, në bazë të likuidimit bilanceve, ndrojnë dhe emrat. Nuk ka emrat përveçëm. Sot unë uroj dhe shpresoj që shqiptarët të mështesin partitë e reja, djem dhe vajzat të rinj, të cilët mund t'jenë dhe populist, mund t'jenë dhe mashtrusat vegjel, mund t'jenë dhe njerëz cilët nuk do cilën ndoshta dhe më keq se këta të tjerët, por provojeni. Provojeni, nxjerrini djem dhe vajzat e reja. Që ju përmendët arrestin e ish presidentit Meta, e keni deklaruar, siç e thatë edhe ju në këtë studio muaj më parë, madje jam befasuar kur zoti Meta u arrestua në mes të tetorit, sepse mu duk sikur parashikimi juaj ishte më shumë se sa i sakt. Pra, ishte thjesht intuit, kishit informacion, dhe me që jeni kthyer në një form orakulli, do doja të dija kush e ka radhën. Sepse besoj e keni vënë që ka një entuziazmi te opinioni publik sa herë spak merr masa sigurie ndaj emrave të mëdhenj të politikës. Atëherë opinioni publik ka entuziazëm sepse beson që pastrimin e politikës nuk e bëjnë më kryetarët e partive, të cilët duhet i pastrojnë, njerëzit cilët akuzohen për korrupsion dhe kanë probleme me drejtësinë, duhet patjetër t'i lëshojnë dhe të vazhdojnë të kenë të merren me drejtësinë, të pastrojnë emrin e tyre, figurën e tyre dhe pastaj të kthehen në partinë ku aderojnë. Po e bën spaku. Ne neve kemi një drejtësi të imponuar. Po pastron politikën. Nga zori madh që e ka gjetur, po pastron politikën dhe gjyqësorin. Po, e vërtetë është. Sot kemi prokurorë cilët flasin s'ka e engro dhe thonë, unë bëj këtë mjep kash, unë do të dënoj këtë kash mjep kash, paguen nga bandat kriminale për të dënuar palën tjetër. Sot kemi shefa policie që nxjerrin në prit njërën palë apo një palë tjetër. Dhe këto kush për i pastron, spaku për i pastron. Dhe prandaj është 80% në mbështetja e njerëzve tek spaku dhe tek partnerët tanë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë paguar para nga taksa e tyre, nga buxheti i tyre, për të na dhënë edhe partnerët tanë evropian, për të na dhënë neve një drejtësi. Partia Socialiste. Si mendoni do të marr hapa të tjerë spaku duke qenë se jemi edhe përpara zgjedhjeve? Unë mendoj. Dhe nuk po bëj as orakullin as parashikuesin. Dhe pjesa e Metës, jo tamam, dhe pjesa e Metës ishte pasi kishin ardhur letër porosit dhe s'kishte ngelur më, ishte ngelur më asgjë, thjesht ishte koha. Se paka shumë, ne nga që merem me këtë punë, dim t'i logarisim dhe afatet që kur do ndodhi gjëja. Se kanë afatet, çdo gjë ka afatet gjyqësor. Dhe këta e kanë shtyrë me le lindje gjatë gjithë kohës për balin e drejtësi, si luli. Por unë ditë them vetëm kaqë,
që çdo kush që ka vjedhur para, çdo kush që ka fshehur të ardhat, çdo kush që me hipokrizi i drejtohet shqiptarëve dhe u bie bret ku gjasme për hallet e shqiptarëve dhe kanë 200 mijë euro makinë dhe bllokojnë rrugën me 200 mijë euro makinë, duhet të shkojnë të japin llogari për ato para. Sot ke 20 deputet të opozitës që janë në hetim pasuror dhe nuk din, kanë shitur shpinë të stacionit treni 200 mijë euro dhe kanë bler të liçeni. Emra konkret. Patjetër më flamur noka. I pari ai që del atje në krye të turmave dhe i hapet bret ku për shqiptarëve. Range Rover 70.000 euro bllokon rrugën. Ishte i partisë. Kujt partie? I partisë që i kaloi pastaj pas vendit. Po jo, pra se ishte ai, nuk ishte ai Range Rover, nuk ishte ai. Është sqaruar, është një makinë e bler në kohën kur Lulzim Basha ishte në krye të partisë. Nuk kishte e njëjta makinë. Në vulës dhe të është sqaruar ku ky tjetri te krye bashkiaku të ish kërë bashkjaku të Kanzës. Po kjo e partisë e kishtë. Zoti Gjelal Mësio. Po, atë gjipin. Për këtë nuk kam informacion. Por ndi që është sjaruar... Po nuk mund të shkosh e dashur, edhe i partisë tjetë, edhe i qeverisë, edhe i dreqit tjetë, nuk mund të shkosh para shqiptarve të blokosh rrugën me 70.000 euro makinë. Një shqiptar me satar 70.000 euro nuk i mbledh dot për 25 vite që të blej një shpi. Për të kaluar konkretisht me që jemi në minutat e fundit, kush janë ata politikanë që e kanë punën vërtet pisk? Çdo kush që ka vjedhur. Me spak. Çdo kush që ka vjedhur. Si majtas dhe djathtas. Dhe kur e bëj pyetjen kush e ka radhën, nuk është kuriozitet gazetaresk. Është thjesht për të kuptuar se çfarë po ndodh me këtë institucion dhe çfarë pritet që çfarë parashikohet për para zgjedhjeve, sepse janë zgjedhje dhe çdo mas sigurie që kërkon spak ndikon pa diskutim në zgjedhjet e 2025-s. Ky institucion është institucion që nuk është as me gjyqtar plepash, as me prokuror plepash. Me 6 mujosha që nga shiku i gazetedes shkoje te kursi i plepave dhe bëheshe gjyqtar dhe jepje vendime si që kemi parë në 33 vite këto vendimet. Ky institucion është institucion i kryuar për të bërë drejtësin këtë vënd dhe pa tjetër mund të ketë problematikat ndryshme aty brënda që luan dhe interesat ndryshme me njëri tjetën, po di të them një gjë që nuk është provuar do një prokuror i spakut që merë para deri më sot. Nuk është provuar do gjyqtar i spakut që merë para deri më sot. Dhe përsa ko kemi disa njërës të pa korruptuar, disa njërës që nuk shantazhohen as nga politika, as nga krimi organizuar, do të thot që do të kemi pastrimin e një elite politike të skaduar dhe të marë fundë. Do të kemi një gjenerat të re politikanës që do të vinë në skenën politike dhe do të servirë shqiptarve për të votuar dhe për të mandatuar nga ta. Për para zgjedhjeve mund të kemi arrestime, por askush nuk e di më mirë sa ai që e ka hallin për të arrestuar. Dhe që ta kuptosh kush do të arrestohet para zgjedhjeve, shikoj kush bërtet më fort anët e mund drejtsin. Kuptohet shumë qartë. Merë deklaratat e politikanëve që janë në hetim nga spak dhe shikoje, kush rrihur dhe të thot që i ka punët në Terezi dhe nuk ka gjë për të vetur. Kush bërtet qiret dhe anatemon drejtsin dhe të thot që ka halë shumë të madhë me drejtsin dhe së shpeti dhe tjetë në rjetën e spakut. Zoti Valteri, ju falenderoj shumë për prezencën tuaj në Breaking dhe për gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me ne. Falim dhe i shumë suksese. Kalojmë një apsirë të shkurtër publicitare, rikthehemi në Breaking, vetëm pas pak.